Sekretari Amerikan I Shtetit John Kerry tha se formimi një qeverie gjithëpërfshirëse në Irak është sfida kryesore me të cilën përballet vendi, ndërsa ai vazhdon konsultimet për sprapsjen e militantëve islamik suni. Ekipi kombëtar amerikan I futbollit ka rifilluar stërvitjen në Sao Paulo të Brazilit në prag të ndeshjes së fundit dhe vendimtare në grup kundër Gjermanisë të Enjtën. Amerikanëve u duhet të paktën një pikë për të hyrë në fazën tjetër. Disa nga anijet e para amerikane të hapësirës janë ekspozuar në Los Angeles. Koleksioni përfshin kapsulat origjinale të anijeve Apollo dhe Gemini 2. Ekspertët amerikanë arritën në përfundimin se keqmenaxhimi dhe konfuzioni I pilotëve ishte shkaku I rrëzimit të avionit të kompanisë Asiana vitin e kaluar në San Francisco.